Shannon biseda. Themsemir. Ha, Themsemir, ty të pëlqen more në vesh të gjaxhi se dije. Po kishte informacione interesante, po përgjithsisht edhe kishte edhe gjëra që nuk i mora vesh. Megjithatë, si mora vesh sa gjëra? Disa gjëra, okay. Vogël. Ty të intereson më shumë kriminalisti, se më ke thënë se duhem të marr gjithë ditën me kriminalistin, pse? Po se është artist, do të merret edhe me artist. Sa është artist? Artist arrogant. Jo, arrogant, jo, në është apo? Jo, e? Jo. Të duhet në i provë. Do të flasim me prova, jo kështu. Do të flasim me prova. Me prova, në që ose... Që e kemi kryeministin arrogant, jo kështu në tym, do me thonë. Se kur flet për kryeministin, duhet madhe është mirë. A kemi në i material që nga të regonë se kryeministin është arrogant, regjia duhet të dinë. Hajde regjia të shojmë. Nuk kam ardhë baj fjallimin dhe tiki, kush ka në gjë për të thënë, është i lirë të thotë, ti e the, mos kërko fjallën. Pse qohen faturat afrofejë dhe... Nuk ka, më falj, një sekund. Qohen faturat... Një sekund, po. Një sekund. Më lërë të mbaroj unë, mërë zotri të një. Ta shi, ma bone pytin qa, po më përkëthe, mu, unë e kuptova. Miku im, kaq, jepja mikrofonit. Kaq. Kuptoj shumë mirë Shqipen që nga veriu deri në jug ti je i sigurt. Se e kam mësu aq mirë, miku im, kaq, jepja mikrofonit. Kaq. Nga kjo puna partisë sa ja di partisë për shumë herë. E tham pjesën e parë të emisionit që flet shumë. Ti thu flet gjatë, unë them flet shumë. E kush flet shumë edhe gabon, eh? Se po hang e bukë, do bësh edhe thrime. Apo jo? Po, po. A? Ti bën thrime kur hang bukë. Po, po, po. Ti bën e lapsus kur i bjen shumë, do më thanë, kur lodhesh duke i ra... Me shumicë, me shumicë. Me shumicë. Me shumicë. Që që i falet, eh? Pak arogancë, pak lapsus i falet, eh? Jo për e gjo, po mu më kujtojt kur thosht ti që... E diti që i ra në avionet, ra dhe i avion tjetër nishëm? Po, ka fol shtypi shumë. Ka fol shtypi, e. E nëzorën dhe, po shkune filmon, avion i ra, e din gjithë të ashti. Po që në ka thonë, se unë prandhej sa marogan, se fletë shumë e gabon. Qa ka thonë kriminisi për avionat? Nuk janë avion, janë mushkonjat. Nuk janë avion, janë mushkonjat. Nuk... Qa tha? Nuk janë avion, janë mushkonjat. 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 E, prit se ke edhe një bol, e ke edhe një... A thë e kokin se ke edhe një bol, një mushkoj. Na grin të mushkonjat, na grin, na grin. Na grin, ma i, na grin mushkonjat. Nuk ka... Pu, që na kanë bol mushkonjat, na grin. Gjitha ne mushkonjat. Gjitha ne mu mushkonja, në divjak mushkonja, në ishëm mushkonja, atja fër të pelencë mushkonja, gjitha ne në gjatë mushkonja. Ja më shqipin i mushkonja, më të më... Më ishi sa mushkonja të më, a kja është më mushkonja gjak pjesë se kja, a që të bënd kja kja, kja është mushkonja, më gjeri më, reformatoja, mushkonja reformato, mushkonja, që dhe kjo, tjetra që i kona, është që mushkonja, Na mytën më, na mytën, na mytën këto dhe i mushkoja. Na mytën më këto dhe i mushkoja, së përta lara. Hatë, këto dhe i mushkoja. Pra ne të mund fletë shumë. Mos ma merë përkeshe. Ja përne një gjohë. Të loj mushkonja që edhe ka i problem. Ka i problem më dha. Bëtë transport me avion. Po në mërë një policë në qafë të djekë hashashin, se për adizhen ve policë të djekë hashashin, ka shumë hashash ka. Shive një policin e shkretë, po në fikë një njërzit, po në mëtë një njërz. Shive, shive. Shive. Shive si e helë benzinën hashashin. Shive, shive policin. Ashtu një dhe, lage, qullë bëje, ashtu, lage a shashin, jepi, vej zjarë, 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 hëtë ju! Po në mërë njërësit në qafë, mu. Po kanë familje ata policë, mu. Kujtësë përse përna bindë dëshmorë, mu, shifëni, mu, shifëni edhe jërë, mu. Hidhë edhe jërë, lage me benzinë, vej zjarë, ma, mu! Iku moj!
Mi po ka një problem. Se dëgjojmë gjatë gjithë kohës. U azgjësun 20.000 rraj. U azgjësun 60.000 rraj. U azgjësun 19.000 rraj. U azgjësun 15.000 rraj. Operacion anti-kanabis 20.000 rraj. Në Vjosë, Kalivaç të Pelen, 14.000 bim. Gjitha ndaj në gjithë Shqiprin, 14.600 azgjësohen. Gjitha ndaj, ja i tregon vetë, nësë ka parë policia, 14.600. Të regon gjithë përri, mor kam i problem. Me këto, vjetra mira, qindra mira, bim kanabisit që azgjësohen. Po si ka mundësi që nuk u kap një që i ka kultiv, një që ka, nga këto të mëdhejt, që i ka 20.000 rënjë, 100.000 rënjë. Këta ku janë, more? Këta pëse nuk kape, kush janë këta? A ka e mëra për këta? Shkojnë e kape rrezik zezat, dy gra, kishin mbjell në bërë tyre 20 rënjë. 20. Me 20 rënjë, të kapin të rasin mënë direkt. Janë nëzire lajmin, nëzire lajmin. Arrestojnë dy gra për kultivim kanabisi, njëra në Lazarat. Dy gra, kanë edhe në prangat e policisë e Gjirokasës, një ditë për parë. Njëna për tyre nga Lazarati, pasi kishte mbjell, 20 rënjë kanabis, në borin e shpis. Në borë shpis. Për që kam. Aja që i kam mbjell, 20 rënjë të dikin mbjell, si që ka qenë dikur zakoni i jepshin fmi dhe hashash një vun gjumë. Do t'a kitë pas për përdorim personal. Pasi s'ta kap në një për këtëre mëve. Një për e gjo, po, i njajti fenomen ndodhe dhe me taksat me datimet. Fillon operacioni ku në kuponi të tatimor, arrestojnë fukarejt e këputun, arrestojnë da plaka që ka dalë me shqit preshe, dy hudrat njoma, e salata i zhile. Arrestojnë të i që ka shqit popcorn. Si i do një popcorn i një kokoshka. Kokoshka. Po, kupon të tatimor, ata arrestojnë. Arrestojnë të i që shqit falu në dilit. Po ato biznesmen të mëdhej morë që bajnë evazion fiskal, ku është të janë i qashtë arrestu për e tyre? Ja shini ku shë arrestu, shini ku shë arrestu të rëmë të atyre. Shikoni, gjinaf, gjinaf i po avit zërë. Gjinaf, ja, duke që i perime që e, po ku është më evazion i fiskal i tyre? Po ku janë ata që vjallin që kanë fabrika tullash e paguin në gjinë elektrike, si me pas beberhane, morë. Ata ku janë, jamët ku shqitin këta ambulatat e shkret, fëllë të në arrestohen. Po ku janë ma ata të mëdhejt, ma ata biznesmen të mëdhejt që bajnë evazion fiskal me miliarda. Po ku janë 50 milion tonë, more, karburan. Që futet i pashtë do galumë, që vjellë dhe taksën e qakullimit pashtë me te. Ku janë, more, ta. Po shkret arrestohen gjithmonë. Qyqar, gjithmonë dveqlin, gjithmonë... Alo? Ka zile telefoni, vështë telefon. Ka thirje direkte. Ka telefonat. Në i të reshikus me siguri. Alo? Alo, ordo? Alo? Alo, ordo? Psst! Hamo? Ule zëri. Ordo? Ke një droga ty. Une? Po. Doj qik, arshasha, heroina, kokaina, aspirina, qa t'ke? I, po mi mo, ka që butala jeti flitet me kode mo. Qartë, do matë, qartë. A ke, qa po thuje? Ke do matë? Jo. Po patate? Jo. Po kastra speca? Kje apo s'ke? E di si është përja popullit për këto gjerët e gjata, e? Po mjë, e, ku kujtës e jemi në këtu, në kabinete? Që kujtës e jemi në qeverie? Se, qarë problemi ka? Po që më kërkon mu... Mu po më kërkon drogë ti. Po pjeta, kje apo jo, nuk të kërkon. Po që pun ka mund me drogë, unë se kam provu kur një teme, a se kam prejk me dorë, a se kam pa me sy. Mu që plaftë mortja, po bëjnë tërë droge vetëm ti pas ke ngellure. Ej, përëndia. E të bëjë unë droge? Marën drogë? Të merë e mund me drogë? Pse? Qërë të mungon? Qa? Në fakt asë gjo, mërë... Guzimi! Kurajoja! Trapliku!
zhuarësia. Mos sa të ndonë ashti. Shiko, përsa i përket, ashti vetë bja fushë ku jam frikacak, droga. Fushat e tjera do t'i bindë të njeri u, t'i bjunë, që këti? A, që pëllar të mortë, a. Po pëse, po më falë, kush jeti? Më shpëtove dhe këtë heri, së me drishtin, kush jeti? Kush jeti? Nuk mi nje. Mo që qoja jeti, mo? Po kush t'i jem atë hej përëndia? O, s'pi u. Qysh ka qënë? Që ishte ja, provokim ishte që përmbëje? Që provokim zeza, mirë që se në lapë se hëngre ma vriu ti, se edhe me video, gjërë? Bë, mua do ma fusi, mua, do e të fusi përënda mua, që si e nësh mua? Po na ka rënur puna fare, me qarë do t'i maj fëmita të hejtë për një. Si ka puna fare, s'ke bas një spionlik të ko? Po spionli që e bëjnë, po e ke para sështisit. Po qa po spionon, ke i spionu së fundmi? Së fundmi, fare që fati, ka spionuar një 2 gra. Mos më thuj ato 2 gra të rezik zezat Gjokastës me 20 rajnë o bërë. E... Ti spionove, mu? E... Rastisëm në autobus bashk. Ha? Edhe i thash kam qafar të mire, do një me të lirë. Va dash me gjusë në krymin, farë. Qafare, mu? Farë mali, farë domate, farë... Farë ashashja të e për nia, farë ashashi. Po, jashite vetë ti? Jashita, po jashita lirë. Po? Edhe... I thash të të mbindhin për në përvazë, o të mbani aty në balkon, i thash. Po. Ato para unë mbrapa me policia, gjohën. Mos më kry që kështë bërë vetë denoncimin të policia, hajderi mas me e se unë do ju fusë në klap, ca... Jo, po e bëri... Ti për nia, po unë e bërat hejtë për nia. Po do të zënë gjynajt e njerëzve, mor, po si mor ja ban tjetërit për bugë, 20 raj më ka pas të bërë. Po edhe unë përbuk goj se prate e të rënia. Po fali sekund të përbuk goj, po pëse nuk spionon në i për këtërit në dhejve me 20.000 rëjmo? E kujtë jam bat të spionoj ata dhe e të rënia, spionon ata vetë e vetë në burë. Qarë të skuton? Fali sekund. Mos në i nga këto që kultivojnë shumë të ka thënë shkom spionon këto që kultivojnë pak të veçlit kështu? E jo atë e të rënia, po kështu janë direktivat, qarë të bësh? Direktivat e kuj, mo? E, po s'to t'i themi t'gjitha. Ata lartë në apin direktiva në poshtë, ku qajnë informacionat dyre lartë? Ju ja fusni, po mirë më pse e keni zakon vetëm këto të veçlit? Edhe të tatimet, shkën e spionon kush e dy hudra, edhe këtu shkën e spionon kush ka tri rojnë balkon, pse me këto të veçlit? Po t'ash mor t'hejt për nia, po të spionon të më dhejnë vetë e vetë në burg. Del ti i fajqëm, e kuptohet? E, a në nga fshat i dhe që bëhet mu? Ande e mirë, gjelbëronë, oho, jemi rehat nga ka parë. Ti e ande nga, si thënë, karaburuni, jo, si e ka e mirë. Me kë fillonë, po mbaron me urdhelesh. A, nga kur veleshi? E, thejtë për një, e. Nga kur veleshi? Nga kur veleshi? Ande në kur velesh? Hë? Si e situata e kanabisit? E ti si velesh në ashtia tje? Hë? Direk, velesh vetë. Si velesh vetë mu? Futesh fshat të zëdire. Po me moj, nuk duke një pak si lull të gjithë ju ati në fshate? Po do e mos. E ku e shi? E ti si quet kjo, ha. Për ju që smer një vesh. Ha, ma thuj. Smundje presionale. Ju ka kap gjithë dhe smundje presionale? Presionale, e. Nga që rrim atje në është bërë si presion, ashtu edhe. Do në thonë, tashti ke hy punë spionimit këtyre të vegjelve të ashashit, me këte po merësh. Po qartë të bëjmë? Pra da e serda dhe jam në kaluar se isha me mision. Ma hishni nga linja, shko spionon nëjtë madhë. Po pate nëjtë madhë, me spionon. Me të veqëtë të smuhaj dhe ma në mision, more vesh. Mos bezdis edhe mu, gjo, mos provoko më, se po të pashkun, po të pashkun di mjeri ti, more vesh. Po nda bëj punën ti me nashti. Po të thyka me duarun, more vesh. A vash mos unë zje se 6 muaj burë të bëja të hejtë për ndia, sa të gjenim prova ta, sa të bënim shumë. Ik tek shpërëndia qafet ty e qëptoj mileti për e të jetë. Ma hisht një qafet, shpude e lije, regjia. Aman, aman, ambyrën e spiujt e vengjër. Skapet asë një madhë, kapet në të rëtën vezdi. Ja, spiujnë atë tilë, sepse e kanë basë spiujnimi një pagjesë, përsi, e? Papa, marri lek. Ja për e njërë se, kemi, shiko, kemi problemin e në Shqipëri? E mo ti artisti nuk do mira qafë në kujti. Po me thonë s'kemi gënjim. Ashtu, bravo. E mo, të zonë vjetë,
Ta zonë vjen kryeministri këtu. Edhe i thonë, mor zoti kryeministri, kemi probleme, kemi halle. Edhe thotë kryeministri, dëgjoj, thotë, problemin e berberëve do ju azhillun. Tani e mbrapa i thonë. I thotë, lutem shumë qa berberëshën burë. Nuk kemi problem berberëshë, se ruhemi vetë, ashtë ka makina një përdorimshe, ruhemi vetë, s'kemi problem berberëshë. Jo, jo, thotë, problemin e berberëve, se si me të ruhë berberi, more ti, zotë një edhe jërë, dëgjoj. Nuk kemi probleme berber, kemi probleme tjera. Atëherë thot, problemin e berberve ju azi... He, përëni e madhe. Morë nuk kemi probleme berber. Kemi probleme tjera. Do të thoni ju, kryeministri nuk e bën të punë. Po ja ta dëgjojmë kryeministrin që thot malësit madhe për ujin. Për sa i përket ujit pishëm, po të themi gjë. Transformimi që bëhet me ujin e pishëm në Shkodër është historik. Problemi për ujin. Del qytetari e ty, mor zëpni, me ujin s'kina pas të herë probleme, nëzirë mor qytetari. Ujin e pishëm, janë në rejnë, s'kina pas kur në herë në janë kishë. Kuptova shumë mirë. Si lagje. Edhe herë, do t'ju azjetë problemi në ujin, problemi në bebe. S'kina pas kur në herë në janë kishë. Kuptova shumë mirë. Si lagje. S'kina pas probleme me ujin, kuptova shumë mirë. E qa i thot kë? Qa thot kë minisi? Për sa i përket ujit pishëm, po të themi gjë. Transformimi që bëhet me ujin e pishëm në Shkodër është historik. Në të gjithëtari, s'kina pas të herë problem me ujin, më dha. Po jo, problemi me ujin në Shkodër është historik dhe do të zhjidhim problemin, po s'kina pas më në herë problemi me ujin. Dhe që ndohë, më më kujtojt, ashtë që në vite 70, që ta i kemi edhe në Shkodër i thonë disa gomar mosh, përmbi shpatula. Si këmi i këmë tullë, i kemi përmi shpatu dhe ca këmar vite edhe në kujtojnë shtatë e canë, bëri një tur. Aji, si e thret e dison ypi kurvi, e thret e dison ypi ish diktatorin e në Verhoxha, bëri një tur në malsin e madhe, puk, fusharës. Dhe doli kënga edhe unë në gzimin tuj, po e qoj dolin me uj, sepse... Qenë shtate canë, malësit madhe, ishte problem uji. Edhe i tekit të ashti udheqësit sotëm, shkon dhe mendon që i hala janë në shtate canë e ta, hala kanë problem uji në ta. Shkon që zjedon problemin e uji, që kanë njëllë që nga shtate dyshi, shtate caja, ca ka qenë, kanë njëllë me uji problem. I do të kam arme u zgjidhë problemin e uji, to uja i zgjidhën për zotëni. A ka muzite? Shikojni... Zonja e zotri, do t'jo lënë në këto pamje, që që një kësaj këngë fantastike. Dje dhe sot, vizita e udheqësit ton të lavdishëm, që martë edhe nga vitit e taulat balë, si shala, në më cimë. Bajz, tetor 1979. Kemi fillu një diskutim për bajzën. Hey, gëzimin të male ka sot malësia, dhurat male dhe paretia. Ja di partijës për shumë nderë. Ka të tjerë për hajtën i dhe sa. Po të një. Sa më afer, sa më shërguar, hajtë këtë fort jemi. Hajde, unë ju ashtu si unë jeshim ata të parët. Krah për krah e dor për dor, po hele vale me malësore. Sinqerisht nga zëmra, ndjen një gëzim të madhë. Kemi bërë i punë, me cilën unë ndjem krenar. Që vi përsëri këtu në bajzë. Dua që shumë sinqerisht të ndaj me ju këtë. Shof një përparim të madhë. Transformimi i madh që premton ndërhyrja masive që kemi bërë edhe këtu. Sa më tepër të prodhojmë? Dhe jo vetëm ujë, po edhe tjera gjëra. Edhe gjëra më të tjera, më të shumta do të kemi. Gjithë ky program i rilindjes urbane, qoftë në zonën e qytetit, qoftë në zonën e fshatit, duhet të themi kupton se keni bën çuditëra juve në festivale. Kemi parë që këtë vit efektet pozitive të
punës sonë... Përsa i përket zhvillimit? Ndryshe, krejt ndryshe, me politika krejtësisht të reja. Që nuk kam betur pas, edhe në malësi. Sot, në malësin e madhe, më në fund ka uj. Kështu vujtëm ne për uj, se regjimi ishte i huje. Por një dit lini partia në dritë për jetë doli Shqipënia. Këtu është edhe drejtori i famshëm i ujësjelësit. Mirat rollen vargevi, si ujësjelësi jo në iri. Transformimi që përbët me ujën e pishëm Shkodër është historik. I dhe të valja gjemë në lodëra, te i krenari e gëzim ka Shkodëra. Për ujën e pishëm janë në regull, po, s'ka në pas kur në jenë e antë. Kuptova shumë mirë. Si lagje. Asë zakon e me ngritë dalin, dit gëzim e shmeraki. Se unë sëtë në gzimin të uj, po e ngrejtë mua shune me uj. Ne mund të bëjmë një përmbysje historike në fushën e prodhimit dhe të eksporteve. Do të zhvillojnë bretorin, po do të zhvillojnë kupton dhe artin e kulturën. Kështu o thëtërim, e ti oma! Mal në i bani zemërat të tonë, qoj dollin e pare me uj bjeshke shqeli bërë. Që ti bërë për ministrit, kërë thënë që jemi në vitet 7-10 akoma? Zoti feministe shikoj se ka probleme tjera, ka halle tjera, jemi të mbytur në halle dhe po ta kujtoj edhe herat e u bën 3 vjet. Skepse shkon. Ç'a do të thush? E ke thënë vet. S'ka marrë se ç'a t'ju thoja, kështu që bëjmë ti. Bëne hajër. Besi ka popull ka shumë probleme, shumë nevoja. Javë për javë do të nëzjerim nga një. Pa tjetë malësit ma dhe je mirë. Po ki për asyshin gja, jo falë te e. Falë Paulin Sterkaj. Ku fatin e malë që ke Paulinin atje. Përsa kot kesh Paulin Sterkaj me vete, ke edhe bajzen me vete. Përsa kot jetë fisi Paulinit. Zonja Zotri, falenderojmë sponsorin tonë Apkom që bëndi mundur realizimin edhe kësaj pëntate. Të shkruaj naku, ju falenderojmë shumë, falenderojmë e urgentin. Gjeri, faleminderit, i dashur. Ju falenderoj që pati durim të rinit, kaloni këto minuta me ne bashkë. Natën e mirë dhe miru pasim thënën tjetër. Kaq kishte shkruaj naku për sonte. Natën e mirë. Telesikusit, ndjekësit. Që të rëgjom që edhe njerëzit ka bojt. Ha? Këtë e një? Nuk përja përmendi me me në ti si të i bëjmë reklam. Su aty. Ndali. Diçka si puna asaj këngë si u flu javën e kaluar e kemi gati. Dijet që Shqipëri, Hajdute dhe Velit kanë shumë fajnë dënojnë për krimit e tyre që konsideronë shumë të rënda. Qoku Riza, fillojme? Politik për interesa hyrë? Jo, politikë hyrë për t'i shërbyrë vëndit edhe njërës me fati. Po, e dirë, e duke dhe e, sa ka i një kështë. Po ti si kemi? Që s'ta kam zuar, në dhe më vetë t'i shkë të duham shumë. E kam kiqo. Kiqo? Po gjatë si e keti? Miqo. Se kjo milet, e kuton, doj që i këdërnoj, e kuton, që ti respektoj, ti respektoj ligje. Po, ndoshta mund. Janë dhe i gazit, tonë shqiptarë, pitosë edhe i abazit. Pra, mund tjetë një...
A po kërkoj një vrim të futem. Po s'ka vrim, veç vrimi ju. Kur as fëmija e ministres arsimit nuk denjon të studioj të ky sistem arsimor që e drejton e ëma. Detyro italian. Ju jeni njerëz, jetoni me punë. Ju e dini që puna ka punë. Punë pa punë s'ka. S'quhet punë. Kështu që çdo gjë do punën e vet. Po si më nuk e morë guximin me kërku falje popullit libërës për shukim. Duke i uruar shëndete e jetë gjatë partisë e largjatsisë së ti. Peka, unë s'ka ma si gjonë. Normal. Në ma absolute për sa kur janë lërgë me vanisë të. Po ku ka pas Al Capone që ka pas guxim me u ba senator ose kongresmen? Internacional, hale të jetë bërë.